filloi inkasimi taksave doganore në kufirin verior. Spitali Ferizajt fillon ndërhyrjet laparoskopike për heqjen e gurve në IC. Mjeshtrit e vjetër punojnë edhe pa fitim, vetëm për ta ruetur traditën. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uj i lupeten. Par festat e fundvitit, një dhurat për ju. Festome Ecofrut. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtin dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtin. Kompania Alpetrol, me traditë të lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfin, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në Hantëri të Shtimës dhe në Konjuh të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Në vendkalimet kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Jarinje dhe Brnjak ka nisur pagesa e taksës doganore për madhra që importohen nga Serbia në Kosovë. Zyrtarët e doganave të Kosovës bëjnë të ditur se rreth 14 drejtues të mauneve hezituan të kryejnë obligimet doganore dhe inkasimet në pikën kufitare në Jarinj me pretendimet se në zonën doganore kanë hyrë një ditë më parë. Dogana u ka dhënë atyre mundësinë një ankese dhe kthimin e parave nëse dëshmohet se ata kishin hyrë një ditë më parë në zonën doganore. Veçanës financiare pasimi taksave në dy pikat kufitare në veri në Jarinje Brnjak shihet si rëndësishëm edhe për faktin se mallrat që hyjnë nga Serbia në Kosovë do të jenë më të sigurta për konsum. Oda ekonomike e Kosovës e ka vlerësuar fillimin e inkasimit të taksave doganore si një hap të rëndësishëm të një rrugë të gjatë, si një vulë të identitetit shtetëror dhe si një qasje e re e serbëve ndaj realitetit kosovar. Në sqarimet e institucioneve të ndryshme është thënë se këto taksa do të futen në fondin e krijuar ENKAS për veriu në Kosovës. Feride Beçaj është pacientja e parë që i hoqi gurët në ILZ me anë të laparoskopit në Spitalin Rajonal të Ferizajt. Përveç operacioni u bë me sukses, Feridja thotë se dy ditë më pas ndihet shumë më mirë. Shumë mirë, i përshëndesh mjekët, shtofin e mjekëve, e të mutrëve, këm kalu mirë, e dhindje shkëm posë. Kur ju marrë të deta, më ka kalzu doktori Mëria. Më ka thotë që kë hera parë për ty, shumë mirë këm kalu. Drejtues të repartit të kirurgjisë në Ferizaj thanë se ndërhyrja e parë me laparoskop ka dalë me sukses dhe se në të ardhmen pritet të ketë gjithnjë e më shumë intervenime të tilla, të cilat janë dukshëm më lehtë përballueshme për pacientët. Edhe pse ky aparat në lokalet e spitalit gjendet tash e disa vjet, u tha se nuk ka hyrë në funksion për mungesë të kuadrit. Ne këto ditë presim na kthejnë kolegët tonë nga Turqia, do ta intensifikojmë këtë procedurë parasysh se kjo procedurë kirurgjikale nga të shkëtë për mjetët sofistikume dhe personel të trenu. Se çka në fakt është laparoskopi dhe cilat smundje operohen përmes këtij aparati, tregon kirurgu Vishi. Laparoskopi është një procedurë kirurgjikale që hiqen gurët përmes
përmes këtij aparati që ju e sheni përpara, përmes video sistemit. Është procedurë bashkëpunore që aplikohet sot në gjithë botën. Kjo është diçka procedura sigurisht që është më e lehtë për pacientët. Pacientat kanë kohë që më të shkuar në spital dhe kanë kohë shërimin shumë më të shpejtë. Sigurisht që kjo është një arritur e madhe në kohëve të departamentit kirurgjisë spitalit Arnold Ferzaj, pa arsye se veç këto ditë kemi fillu me këtë procedurë, shpresojmë ta vazhdojmë edhe më tutje. U bë ditur se ndërhyrjet kirurgiale me laparoskop tashmë kryhen në të gjitha spitalet rajonale në Kosovë. Lëvizja Fol ka prezantuar platformën e statistikave antikorrupsion të policisë, prokurorisë dhe gjykatave. Kjo lëvizje ka treguar se në prokurori janë evidencuar 186 raste të keqpërdorimit të pozitës apo autoritetit zyrtar, në gjykata janë evidencuar 142 raste të tilla dhe në polici 146 raste. Pre vitit 2010, organizata Fol prezanton statistika sa i përket platformës antikorrupsion në funksion të llogaridhënies dhe transparencës së institucioneve publike. Tashmë është të saktuar data e formimit të pushtetit të ri në komunën e Lipjanit. Më 23 janar për orën 10 është tëftuar mbledhja e kuvendit të komunës në të cilën do të bëjnë betimin kryetari i ri Imre Ahmetin nga Lidhja Demokratike e Kosovës, i cili i fitoi zgjedhjet e 10-dhjetorit me 54% të votave. Po në këtë mbledhje do të betohen edhe 31 kuvendarë të rinj të kuvendit të Lipjanit, 10 prej të cilëve janë nga PDK-ja, 9 nga LDK-ja, 5 nga AAK-LDD-AKR-ja, 2 nga Lëvizja Vetëvendosje, dy nga Alianca për Lipjanin dhe nga një kuvendar vjen nga PSDK, GIS dhe PD. Edhe pse kohëve të fundit nuk kanë lëvërdit të madhe për të shitur punimet që i bëjnë për dekada me radh, nuk mund të ndahen leht nga zanati i vjetër. Zanatet e vjetra të trashëguara në përbreza nuk po i sjellin përfitimet e pritura zejtarve që i punojnë dhe dalin të shesin në treg. Në hyrje të tregut të gjelbër në Ferizaj, tuaj se gjdo të shtun e sheh plakun i cili ka disa punime të vogla druri. Ai thot se këtë e filloi kur u largua nga puna prej regjimit gjatë kohës së okupimit, 20 vite më parë. Plaku Ismail Gjema thot se nuk ka ndonjë fitim të madh nga punimet, madje shpesh i bën ato edhe pa fitim, por kjo i ka mbetur shprehi. Që të nëmë sëmune se ta shem plak, nuk dalë kun, vetë të nëmë sëmune, që të i në këtë, tu dal. Sco ashtu po si kam jetë që si hobi se nuk ka shtim e sop. Me punu. Ma shumë kemi pas përpara. Edhe i kum njek pazarët edhe përpara, se nuk e kum punu gjithë këtë zanat, unë kum punu të tërë zanat. Në Makedoni kum punu shkop të tu. Kum punu dërtim të ri. E, pesi që u presh, shteti Jugoslavia në prezonën. Ja kum njësë me që të kum përnu të njësa më bëjdore. Ka edhe të tilë që kanë filluar së fundmi me punimin e veshjeve kombëtare dhe pa e së nusëris, e këtë zanat e kanë zgjedhur për të nxjerë bukën e gojës. Mirë po, edhe pse nuk është se ka ndonjë fitim të madh, thonë se do të vazhdojnë zanatin me që e kanë pasion. Me pundur e mirën sa 10 vjetë, a me veshjet kombëtare se 1 vjetë se këna kry kursin në shkollë të Miroshet, shoqatën e Karitasit ne kanë mundësu qëtë kurs, e këna kry dhe tashtë po punaj me veshje kombëtare, ma shumë. Për mës me thonë heq, fituj në dhishka. Për mës me thonë heq, ma mirë është mu mirë me pak, sa so heq me najtë në shpe. Në mesin e atyre që punojnë zanatit e vjetra, janë edhe të neqe punuesit, të cilët nxjerrin në treg punime që si modele janë trashëguar gjatë në përkohë. Liridon Ademaj, nga Shtimja, është brezi i tretë që punon me shporet, tepsi, kusi dhe elementet të tjera që liku, Bakri e Tungji, por ai thot se nuk do të apërcil tek pasardhësit me që është ishgënyer nga përfitimi i dobet. Pre babgjyshit, baba, ta që bënajme. Në tri gjenerata, sa ka ndryshu puna, a ka ndryshu dishka puna, apo të njëta punë, pryje të sysh më herëtës? Gjdo vjetë bje puna, bje fitimi, konkurencë më allë është. Kjepër? Sa ka varfri në Kosovë, kësë në ullët kërë, po fitim s'ka se. A me ndoni që të trashigoni këtë zanatë edhe më vonë? Jo. Të këfëmiti të më? Jo. Pse? S'ja vlejnë. S'ka fitim.
Zejtarët thonë se përveç mungesës së stimulimeve përmes subvencioneve për të ruajtur zejet e vjetra, edhe ndryshimi i rrethanave dhe përhapja e teknologjisë i ka dëmtuar në masë të madhe. Megjithatë, shumica prej tyre janë të vendosur të vazhdojnë punën me zanatin e vjetër, jo pse do të fitojnë shumë, por sepse këtë punë e kanë shndruar në pasion. Përgjatë gjithë rrugës dëshmorët e kombit, e cila kalon përmes qytetit të Ferizajt, është duke u dekuruar me ndriçime dhe figura të ndryshme me ngjyra të larmishme për festat e fundvitit. Sipas drejtorisë komunale për shërbime publike, dekori që po bëhet është i ngjashëm me vitin e kaluar, ndërsa risia si vjetme është bulevardi i cili do të duket më ndryshe se vitin e kaluar. Tash është një ndryshim krasi me vitin e kalum, bredhe do tjeti njejtë si ku që ka qenë, me preashtin disa ndryshimeve që do tjenë hap me këtë vit, do thëtë, do të bëhet komplet rruga dëshmorët e kombit, është një risi që bulevardit ashtë që është në rrishë, që ishë i qytetit, do thëtë, do të bëhet me një formë tjetër pak ma ndryshe si që ka qenë vitin e kalum, në bas të asoj që ne kemi specifiku edhe operatori ekonomik edhe është i kry punë qa drejtim. Unë besej që më rana 2-3 dite do të bëhet komplet dekorimi i qytetit. Do tjetë edhe parku me disa ndryshime, do thëtë, e vetëmja risi do tjetë bulevardit që ishë i qytetit. U bë e ditur se dekorimi i qytetit këtë vit i ka kushtuar taksa paguesve Ferizajës rreth 15.000 euro, ndërsa operatori ekonomik që do ta dekoroj qytetin edhe si vjet është kompania Laçi.